Selamu alaikum të dashur mes të rretejs. Mirë se po takohemi me emision Rruga e Ndriçuar, ku si çdo të ajti jemi së bashku duke filluar nga ora 21. Së bashku me neve kemi gjithmonë hoxhin e nderuar profesor doktor Shefqet Krasniqi. Të dashur miq, emision Rruga e Ndriçuar, mos harroni të na ndjesni përveç pranë ekranit të rretejs, po ashtu dhe në rrjetet Facebook dhe YouTube, faqet personale të hoxhës profesor doktor Shefqet Krasniqi. Hoxhin nderuar, selamu alaikum. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Të dashur miq, sonte nuk do të pranojmë telefonata nga ju, do të lexojmë disa pyetje të cilat na kanë arritur në redaksi. Hoxhin nderuar, lloji pyetjen e parë, na kanë mbetur thot edhe pak ditë deri në Ramazan, cila duhet të jetë përgatitja shpirtërore dhe praktike e besimtarit para se të hyjë në këto ditë të bekuara. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Falenderojmë Allahun e madhëruar, i cili ka bërë që ky Ramazan të jetë pjesë, fundament, pjesë e këtij dini, fundament i dinit, shtyllë e Islamit. Pastaj që ky Ramazan të përsëritet për çdo vit. Kjo është për mirësive më të mëdha të Allahut Azza wa Jall ndaj robëve të tij. Sigurisht që Islami, krejt Islami është mëshira e Allahut ndaj robëve të tij. Të mirat e Allahut që janë pjesë e mëshirës së tij, rahmetit të tij, ndaj njerëzimit janë të panumërta. Për ata Allahu ka thënë wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Po që se përpiqeni të numëroni të mirat e Zotit, nuk do t'i arrini. Dhe ka thënë Allahu wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Nuk ka dhënë ti begati që keni ju, e që nuk është prej Allahut. Allahu e ndroi njerëzimin kur i veçoi privilegjoi pikërisave tjera. Nuk e bëri hajvan insanin. Po e la insan, e la njeri. E dalloj me shumë qka. Dhe e bëri zotëri të kësaj toke dhe të këtyre krijesave tjera. Ja la emanet në kompetencë këtë planet. Dhe urdhëroi që të sillet mirë. E pastaj për të sillur mirë, i zbriti mesazhin qiellor. Dhe ky është edhe ndjeja tjetër edhe më e madhe se e para. Edhe më e madhe që shpallja qiellore. Shpallja qiellore është ushqim i shpirtit, e cila vije pes lartit. Kjo që del pej tokës, bereqetet që dalin pej tokës e në ushqimi i trupit, nga se trupi ka dalë pej toke. Andaj nëse robi vazhdon të jetojë në tokë dhe të ushqehet pej të mirave të tokës, por nuk ushqehet pej qiellit, e që është fjala me mesazhin qiellor, ai ka ushqyer vetëm trupin, por jo edhe shpirtin. Nga se njeriu është i përbërë prej dy elementeve kryesor, trup i ngurtë dhe shpirt, abstrakt, jo konkret. Jo konkret, ama shumë e rëndësishëm. Sepse fut jetë në njeri, pa të njeriu është vetëm një trup i ngurtë dhe asgjë tjetër. Pra, ky Islam, ky mesazh qiellor, që është vazhdimshmëri e mesazheve të njëpasnjëshme të pejgamberëve të Zotit, vërtet është dhëndije e madhe. Është më e madhja. Është më e madhja. Pastaj i madhi Zot e përfundoi, e përmbylli, ta quajmë këtë cikël të mesazheve qiellore. Për fillimit të dunjas, me Koranin, liber dhe me pejgamberin Muhammed të dërguar. Në këtë Koran, Allah i madhëruar
në e bëri katalog të jetës tonë. Dhe ne ceki farzët, haramet, halalet, detyrat, obligimet. Ndërto edhe Ramazanin. Dhe këtë Ramazan e bëri pejgamberi i tij alayhi salatu wassalam, që është komentues i fjalës së Zotit, e bëri shtyllë të Islamit. I madhe Zoti la të përsëritet çdo vit në të njëjtin muaj, e që quajti muaj Ramazanit. Pra ta Allahu tha, "Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu", ai i cili e zën gjallë e përjeton këtë muaj, le ta agjeron, në mënyrë urdhërore. Le ta agjeron. Ky muaj po vjen. Kush është gjallë dhe pak ditë erdh. E që nën kupton po vjen një hajër i madh. I madh, sa të dush i madh. Po vjen një hajër më i madh se sa që ne mund ta përshkruajmë. Po vjen një hajër i madh, më i madh se sa që mund ta perceptojmë. Por e shijojmë. Këtë muaj. Ndërsa të mirat e tij të vërteta e shijojmë ditën e Kiametit. Subhanallah. Pejgamberi i Zotit kur ka Ramazani i ka përgëzuar shokët e vet se erdhi një muaj i begatshëm i bereqetshëm. E pastaj e përshkroi këtë muaj me disa cilësi. Muaj të cilin hapen dyert e qiellit. Transmetim tjetër, hapen dyert e xhenetit. Mbyllen dyert e xhenemit. Prangosen shejtanët. La ilaha illallah. Muaj të cilin Allahu e zgjodhi, e privilegjoi, e dalloi pi muajve të tjerë. Andaj edhe amelet, veprat e mira të cilat i bëjmë ne si musliman këtë muaj, dallojnë pe veprat të tjera. Për shembull, nëse jep dikujt një gotë ujë, kur do qoftë, konsiderohet sadak, sevap. Po nëse jep në Ramazan iftar dikujt, njëjtën gotë, njëjtën sasi të ujit, ja dha dikujt me bëj iftar me të. Është njëjtë, asesi, dallim shumë i madh. Jep sadaka jashtë Ramazanit, njëjtën sasi jep në Ramazan. Nuk është e njëjtë. E njëjtë në shumë, por jo në shpërblim. Jep darkë dikujt me hungër miqve, shokëve, dashamirëve jashtë Ramazanit, por jep edhe në Ramazan e që quhet iftar. I thje njerëzit në iftar. Të njëjtën ushqim, njëjtët njerëz. Njëjtat shpenzimet, njëjtin mund. Por dallimi shumë i madh në sevap, në shpërblim. Kështu që Ramazani është një dhuratë vërtet e madhe e Zotit për neve njerëzit në tokë. Sa do që flet njeriu robi për Ramazan, dash nga ana shpirtërore, e që Allahu ka thonë edhe ka cek ortësinë kryesore të ligjshmërisë së Ramazanit është devotshmëria. Ngritja në takvallok, në devotshmëri. Për ata Allahu ka thonë leallekum tattaqun. Është bërë ju kutiba alejkum as-siyamu kema kutiba alel ladhina min qablikum leallekum tattaqun. Është bërë juve agjerimi farzë, obligim, ashtu si që është bërë edhe atyni që kanë qenë para jush, është fjala për të kështër dhe që fëtët, leallekum tattaqun, ndoshta, nëpërmjet agjerimit, arrini gradën devotshmërisë. Nuk ka thonë arrin 100%, sepse nuk e shijojnë ta njëjtë agjerimin. Por ndoshta, pra mundet me arrit shkalla devotshmërisë. Thuaj ndryshe,
është njëra prej adhurimeve më të lehta, më të suksesshme, më të shkurta, më të shpejta për me arrit njeriu shkallë të lartë të devotshmërisë. Devotshmëria takvalluk është synim me çdo robi. I çdo robi. Sepse Allah i madhëruar krejt njerëzit. Të fillu pe pejgamberëve të tij. Pastaj popull pas populli. Millet pas milleti. Deri milletin tonë, pejgamberin tonë, edhe neve të gjithëve, na urdhëron për takvalluk e devotshmëri. E që do të thotë mi tut Allahut, mi largu harameve, me kry farzët e Zotit, me dash dinin e Allahut, me punu për ahiret, me shiju madhështinë e kësaj feje. Krejt këtu i përmbledh Ramazani. Dhe, se që thash, sada që mund fillim, sada që mundohet të robi me përshkru, nuk i arrin por e shijan. Dhe kjo por e shijan, këtu ndalet robi. Dhe në rën kahjen, në vend se të spjegon për urtësit, për të mirat, për hajratet e Ramazanit, le t'i pyet njerëzit, le ta bën një anketë. E t'i pyet njerëzit, qoftë në fillim të Ramazanit, qoftë mes, qoftë në fund. Çfarë që bën disa pyetje, ndërto, a je peshman që agjerove? Ndërto, që shëndjeve vete në Ramazan, kraze me jashtë Ramazanit? Ndërto, a të dëk Ramazani shumë i randë? Ndërto, ushqimit, bukës, a ja ditë vleftën e shijove më shumë Ramazan apo jashtë Ramazanit? Ndërto, se ki disa veçëri specifika që ti i përjetove, e i jetove në Ramazan dhe nuk i ke jetu jashtë Ramazanit. Se fjale vjen e më ullë tani herë në sofër, tanë sofër në iftar. Në mërmali, më ullë me tanë në rëbë, sofër të iftar të sefyrit. E sofër e Ramazanit, sofër e iftarit është shumë e veçanta. Shumë e veçanta. Bëni disa pyetje, edhe shef se si i përgjigje njerëzit. Atë fote njerëzit të shkolluar, njerëzit pa shkollë, apo njerëzit të thjesht, që kanë një fillore se një të mesme, njerëz të ri, pleqt, ata që agjerojnë për herë të parë, ata që agjerojnë për më 10 herë, fote këndushte, dhe e shef. Dhe bëjnë edhe një pyetje, a i ka ra pishmani që ke agjeru? Apo përsa me të kanë dhanë para e gjë bërë këtë Ramazan? E shef. Dhe shef përgjigjet e njerëzve, se si njerëzit kënaqen me gjithë lodhjen që e kanë. Kjo veç në dinë islam është e pjesë e këtij dinit në Ramazan. Se gati njëjtë ndodh edhe në haxh. Edhe në haxh ndodh. Pra të lodhet kaq shumë robi në Ramazan. Ta ndryshoj sistemin e jetës komplet në Ramazan, për hir të Ramazanit, për hir të veten, për hir të Ramazanit. Dhe me gjithë atë, të kënaqet kaq shumë shpirtërisht. A kjo përgjigje e dhan njerëzit. Dhe ata të shpjegojnë më mirë, në praktik, se kanë shiju, se sa është të shpjegojnë, apo një kolegime, apo kush do të qoftë teorikisht. Andaj, kërkesa jeme, mesazhi jeme, është për ata të cilët, njëherë për këtë muslimanët, që të gëzohemi shumë, të falënderojmë Allahun për këtë Ramazan, ta mirëpresim këtë Ramazan, e të mundohemi të përgatitemi, të paraprgatitemi, psiqikisht, e shpirtërisht, e të themi mirë se erdhi Ramazan. E të japim besën Allahut, pra të vendosim që ta shfrytëzojmë këtë muaj me shumë se sa Ramazanit e tjerë të kaluar. Pastaj një mesazh për ata të cilët kanë nguruar, se ka ende të ri dhe të reja, po edhe të vjetër të mëshuar që ngurojnë me agjëru. Jo që nuk e besojnë.
jo që nuk janë musliman, e besojnë Ramazanin, por kur një s'kan aqëru. Pse nuk kanë përgjigje? Ose përgjigje ty në shumë e mangat. Po, gjatë tyre ditë të takova njërin, edhe erë largë, e më foli, edhe thash për vjen Ramazani. Së të dyshane, për vjen Ramazani, tha po vjen. Inshallah e gjerën ti. Tha kur një s'këm aqëru. Më prezencë sotit. Po pse vlla, zgjidha me të kallëcu. Nuk kam përgjigje, nuk di. Nuk thanë, e ma nuk e besaj. Dhe më la shumë për shtypje. Nuk e di tha. Se duket familje ndoshta, më ta ketë, që se kanë agjeru, po nuk e ma. Pra, kemë shumë shqiptarë, të cilët i thëjnë vetë musliman, e besojnë Zotin hak, ditën e gjykimit hak, Koranin hak, Islamin fe hak e vërtet. Edhe ashtu është, s'ka të tërfet vërtet pas Islamit, e pjesë e Islamit është Ramazani, por kanë guru, kanë pas frikë, me agjeru, jesë pa më jeje, këta dijune ja. Nësë një Ramazanit. Ja tash me anis këtë kohë, ja kur. Ka fjallë darë kibje, se kipun, ka fjallë dere kibje kipun. Nësë një se keni me shiju ëmbëlsire në këti muaj të bekuar. Dhe kur me prijet nuk kemi lanë Ramazanin. Krejt ata që ja kanë fillu me vështërsi me agjeru, që të gjithë i kanë ra pishman dhe janë pëndu, pse të kaluarës kanë agjeru. Dhe qysh me kompenzu tash ato agjerime e Ramazan që i kanë lanë. Ka shkua ju ku. Allah në mundësoft me prit Ramazanin, e me përgushtu në Ramazan, e me adhanë hake në Ramazanit, ja Rabbel Alimin. Shpëlqyer të falenderojmë. Ne kemi pyetje nga Burgu. Po lexoj se kemi dy pyetje nga Burgu, pyetja e parë thotë: "Hoxh, disa vëllezër në Burg harxojnë kohë duke marrë me temën se a është toka rrafsht apo rrumbullakt. A mund na jap një përgjigje, cila është e saktë, e rrafsht apo e rrumbullakt, dhe cila është urtësia me u marrë me këtë temë?" Në fillimisht e përshëndesim vllaznin tonë atje në Burg, në vllazën tonë, dhe e lusim Allahun që ata sa më shpejt të përfundojnë atë që kanë me përfundu, që atë kohë që ata fatë, që atë dënim që i quhet, e që kthejnë familjeve të tyre dhe jetës normale në shoqëri, sepse ata janë vëllezër tanë, njerëzit gabojnë, e tani gabimin rezulton me, apo shkelen do një njeni, do një ligjë, do një rezulton me gjabitje, apo me burg. Së dhe që tjetë, është me selin vejta e punë, pa dosh me hi, ta shakatët, një që një pa faja, këtë me faja, është që është tjetë shku, nuk është temi joni tani, mos marrëm kohë, por dëshët e përshëndes ata, sepse e di vetë që ka është me qenë në burg, edhe jenë vllazën tonë për përseris, jenë vllazën tonë. Çështja tjetër pastaj, pyetja tyre, a është toka rrumbullakët apo rrafshët? Që Ibn Hazmi Raziju, Ibn Taymije dhe dhjetra ulema gjigant me shekuj, gjatë shekujve radhazi, prej kohë sahabëve, Ibn Abbas të tjerë, kanë thonë, ma dje kanë Ibn Hazmi, Ibn Taymije, Raziju, të cekë konsensus të krejtë ulemave, ummetit islam, se toka është rrumbullakët. Dhe me këtë, i paraprin krejt botës. Haber, ide, nuk kanë pas njerëzit për
sipërfaqen e tokës, për fundin e tokës, skajin e tokës, që ka poshtë, që ka qysh është cilat janë skajt, qysh janë skajt e sajna, fundi sajna, haber s'ka pas. Për atë mikëqyr e thënjet e filozofëve grek, të cilët kanë folë për këtë çështje, shaka hesabe, hajgar, por janë lodhur njerëzit me tru, e me tru se në kap token. Se në kap token me tru. E musliman qysh e kapen sepse trunin e tyre e ushqyen me argumente qiellore. Trunin e tyre e ushqyen me argumente qiellore. Argumente të krijuesit, i cili ai krijoi tokën. Pra Ibn Taymija, Mejmu' al-Fatawa, Ibn Hazmi, dhe komentatorët Koranit shumë, në shumë ajete koranore. Si fjala vje, kullu min felekin yasbahun, krejt në një felek, në një rreth, në tojnë. Ose të kajeti koranor, ju kawru lejla lë nëhar, ju kawru nëhara lë lejl. Natën e shëndron dritë dhe ditën e shëndron natë. Të kajet koranor, veçanti, e shef se sulematët tonë, thonë, këto është vesh një mundësi, vesh një kuptim, s'ka më si ndryshe. Toka është e rrëmbëllakët. Edhe kaq. Ibn Taymija e ka një libër, Dar Ta'arud an-Naqli wal-Aqli, libër i madh. Largimi i mos përputhshmërisë mes logjikës dhe mes fesë. E ka qenë njëri i madh. Shumë i madh. Ka qenë më i madh i zamanit vetë, i shekullit të 8, edhe për më të mëdhejve. Urra më të mëdhej, që ka pas historia. Shumë burr i madh. Në atë liber, ai e sjell për me thjeshtësu atë, që se në nënte thëtë. E vërteta e fesë, fetare, qiellore, dhe vërteta shkencore, nuk kanë mundësi me ranë kundërshtim. Ara vërteta shkencore, kur dolën filozofët e mesjetës, dhe thanë se toka sillet, nuk është e rrafshët, është toka sillet, dhe a dolën kundërshtim e kishën, edhe kisha i doqi. I djegi kisha. Pse ranë kundërshtim me parimet kishtarë. Ibn Taymija dënë me tregu që në islam nuk ka diçka të tillë. Në islam, argumentet qiellore dhe të vërtetat shkencore është e pamundur, në mënyrë absolute, mundesh mes vete. Ja. Dohet më përpus mes vete. Madje, nëse ndeshen mes vete, atëherë, është njëra për dy mundësive. Ose nëse komentus të ajeteve, të haditheve, se këna kuptus ato jetë. Nuk ka fajtë tekstit qiellor, tekstit shariatik, të ajeteve, të hadith, është fajtë tek ne. Ose, ne këna kuptu mirë, e këna thonë hakun, por shkenca nuk është zhvillu ende. Ka nevoj shkenca le më zhvillu. Për atajnë nuk do të mungu të ne,
Kur të na thot neve dikush për shembull, mos ta bëjmë temë tash, thot dikush, është vërtetuar shkencëtarisht se mishi i kuq është i dëmshëm. Qa po thomare? Edhe në këtë kontest, me shkencë është i dëmshëm. Dhe njeriu, me momente që të gjanë se me shkencë, shkenca nuk flet këtë ja qëllon ajo. Ralla. E vallahi, nuk ka vërtetu, asë ka bën ta. Po dhe nëse dikush e ka bën do një analizë, do një punim, dhe ka rritë atë rezultat, që rezultat njëra i rritë atina, apo mos ju rritë, s'ka gali heq, e ka për veti, për qatë kohë, për qatë vend, qatë pjesë shoqërisë. Për ndryshe, kur e për jetës është të vërtet kjo. Një më qëfar. Pse? Me shumë argumente, fetare, pa edhe shkëndësore. Pra, pa tash me të rëgue pse mishës është të dëmshëm, Ibn Taymije, sjell argumente të cilat tregojnë se toka është rrëmbëllakët. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wa al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Dielli nuk mund të nxjerrë natën. Hanën nuk mund të nxjerrë gjatë lëvizjeve. Pas nata së del para ditës. Se cila ka me shku në formën e vetë. Në rreth. Dhe Ibn Taymija thët, krejt planetet janë të rrëmbëllakta. Krejt planetet të rrëmbëllakta. Edhe toka është të rrëmbëllakët. Dhe kjo nuk ka dyshim. Ajeti kuranor, يكور الليل للنهار ويكور النهار لليل بشتيل ناطن مديد يكور الليل للنهار يكور بشتيل ليلة ناطن ديتس ديتا ناطس نكمن شتايتي كورانور هذا حاجة جينك تثون شيك إن شاء الله يامي أتب إن شاء الله بشتيل نيانن të shkun këtan, të pështjel një anën, të qitë mi tjetërën, pështjelet këtë, të qitë mi tjetërën, pështjelet këtë, të qitë mi tjetërën. Pra, natën e janë vesh ditës, natën shkan, vjen dita dhe silët, e kështë në tokë shkan. Dikun të dal nata, të hargju dita, të jes ditën këtan, të dal natën këtan, të jes ditën këtan, të arë natën këtan, të jes ditën këtan, dhe kështu 24 orë, dhe kështu 12 muaj, dhe kështu gjatë tërë jetës sillet një anë me tjetër dhe kur nuk nalet deri në kiamet. Nuk ka mundësi me qenë ndryshe pa o sill. E sillja tregon se ai gjësand është rrëmbëllakët. E këtë rast të toka. Nga ana fetare argumente sa të dush, dhe mendimet e ulemave sa të dush, nga ana shkencore argumente sa të dush, e sa darnijet kozmike, e të tjerë sa do shke çështje e prerë. është e prerë, se toka është rrëmbëllakët. Dhe edhe është në hapësirë. Sigur se ne që shumë hanën që është në hapësirë. Hanën kush e manë? Pra të Allah dhëtë kullu fi felek, në felek është në zonën e vetë. Sësë planet e ka zonën e vetë. Kumrana sajna, në të nësillet, me orëcitet madhe të Allah. Pa këto të regojnë madhështin e kryusit, të bare kjo të ala. Kush e man token, kush e man hanën, kush e man djelën, kush e man këtë planete. La ilaha illallah. Kush e man? Ta në levizën, por në levizët të përkryer. Po ta nëzën të një anë tjetërën, që pa ta jetën nuk e nëzën, nuk e të zën, përplasët. Prishet ekuilibri i jetës, shkatërojt jeta. E kjo do të ndodhë vetëm kiamet. Në kiamet të përplasen me zvete. Humbe ekuilibri tyne. Sepse vje koha mo shkatërru këtu. Ndërsa në këtë dynja, ato qëndroj si të tilla. Andaj nuk ka nevojë një më lodhë,
sepse në lodhë për neve ulemat. Toka është rëmbëllakët dhe nuk ka pikë dyshimin të. Tash, po i ndalë disa njerëz në këtë zaman, të cilët janë shumë të cektë ndije dhe harrën ata që i kundërshtojnë konsensusin në ulemave të vjetër, se toka është rëmbëllakët, e mendojnë që toka nuk është rëmbëllakët, je pjërran bota, pjërran nasa, pjërran kja. Nuk ka nevoj me rajt ajo ne muslimanë, sepse para se me rajt ne rran vetë vetën e vetë. Po ajo është për në vërtetan atë që kemi thonë ne. Për në vërtetan që kemi thonë ne. Që kanë thonë muslimat, që kanë thonë Korani. Nuk për kundrështon Koranin, po vërtetan Koranin, e që bje shkenca për parapri feja për parapri shkenca, so ju njerës. Po. Unë të ishtë në mëritë me stopë para se shkojmë në pauzë, sepse nga burgë kemi 2 pyetje. Pyetjen e dytë, po e lamë pas pauzë. A kemi ajetet të Koranit, ku na muj më rënë ndyshim, a është toka rëmbëllakt apo e rafsht? Për shumë ajeti ku të tokën ja kom po shtrat. Po qëtë po. Zatën këtanë qëta ajete më nohen më Allah i madhruar, thotë kemi shtri tokën, e kemi bërë tokën shtrat, e kemi bërë tokën djep, e kemi bërë te, kemi bërë te. Po që e ka bo, sepse ashtu është, e ka bo. E ka bo tokën shtrat. E ka bo shtrat me qenë të shtrirë, me qenë jetë e njerëzve. Përshtatshme për neve. Ka që po qenë përshtatshme për neve. Pra në sytë tatë, toka është e rafsht. Dhe sa të më shmejës për ty këmë qenë e rafsht. Sa të më shmejës. A mleon të pysë dhe që ka parë shkojmë për huzë. Sa i avlen që na të merem me këtë temë, si që të pyci, po upin kohë disa të më. Po, që ashtu është, po upin kohë. Për nga në shkëndëse nuk prish, po me diskutu, nga në shkëndëse me diskutu, por rezultat është i njëjti, rezultat është i qartë, o ju njerëz. Pastaj mos të harrojmë se me këta na mujna me dhanë gjyri jo të mirë fesë. Ne me dhanë gjyri jo të mirë fesë, sepse bie që musliman që të prapambetun. Musliman për kundërshtojnë gjërat e prera shkencërisht, ata nuk i lidhin fetarisht. Unë thash, Ibn Taymija ka bërë libër i cili bërthamen temë kryesore ka, me në rreth të shpjegova, pamundësia është e pamundur të bie ndesh feja me shkencë. Tani, nëse ti thu diçka që bie komplet kundërshtim me shkencën, ata nuk e lodhin këtë për fejë njerëzit. Je ka mendimi ndeje kanë thonë disa, ata nuk li, për thujnë, ja këta musliman se janë prapambetur, të shthemi ne për të tjerë të cilët të nda njerëzit i kanë djegë në qytet, pse për thu toka sillet. Shkojmë një pauzë të shkurtë të dashur mes dhe rikthehemi sërish me emision Rruga e Ndryshuar. Dashur mes që jemi rikthyer pas një pauze me emision Rruga e Ndryshuar, ku jemi si gjithnjë me hoxhin tonë të nderuar profesor doktor Shefqet Krasniqi. Mos harroni të na ndesni përveç para ekranit të RTS në kanal YouTube dhe Facebook të hoxhës profesor doktor Shefqet Krasniqi. Hoxhë nderuar, pra tham që kemi pyetje nga burgu, pyetjen e parë ju përgjigjet në pjesën para pauze, ndërsa po vazhdojmë me pyetjen e dytë. Pyet e hoxhën, disa vëllezër nuk po falen me neve. Është pyetje nga burgu hoxhë. Disa vëllezër nuk po falen me neve, po thojnë se veç 2000 muslimanë janë në botë. Ata nuk e njohin dhe praktikojnë islamin në burg, ata s'penjohen dhe praktikojnë islamin në burg, dhe kjo po ndikon negativisht, a mund hoxha më na jep një përgjigje? 2000, 12.000. 12.000, më falë nëse kom thonë 2000. Po tha, pëse thonë 12.000? Po thonë 12.000 sepse është një hadith të cilët cek Imam Ahmedi dhe të tjerë Allah fasfëshëruar, cili thëtë se dalim prej Adenit, ja kërësh më në Aden, 12.000, dalim prej Adenit, qyteti Aden në Jemen, 12.000 veta. Jënësërun Allah vë Rasuluhu, ata nga dhnin, triumfojnë, qëjnë për para dinë Allahut, dhe jenë më të mirët mes meje
dhe mes atij zamani kur shfaqen ata. 12.000 veta. Por kjo 12.000 veta. Pra, vjen një zaman. Me shkon koment mas para hadithin, do kanë bërë të dopt, do kanë bërë sahih, për atë që kanë bërë sahih është Imam Albani. Allah e pas mëshiruar. Andaj në marrë hadith që është i saktë, inshallah. Në koment të këtij hadithi, gjenë se mas pare kjo është peshavet kiametit. Ku të afrohet kiameti krejt. Tamam? E që ne nuk e dim kur vje kiameti. Së dyti, të regan se një men ka burrat më dhej dhe burrat mirë. Së treti, të regan se ata janë shumë burrat më dhej. Janë të vërtet. Dhe me ata 12.000 Allah që ndini shumë për para. Bile, kuptohet për hadith se janë qashtë mirë, sa që më të mirë se ke gjeneratët e tjera. Se në fund të dynjas. E sa ma shumë më prish dini, më prish shoqëria, më dobësu dini, dhe njerëz me kanë të kaptë në din, kanë vlerë të madhe. Por kjo nuk të regan që asë njëherë nuk jep me kuptu që jem është këta musliman. Por këta në qatë kohë, kur dalin janë të mirë të zamanit vetë, që nga dhjej dinin, ma të mirë dhe shumë të tjerë, po që zamanit vetë nuk ka se ta heqë. Dhe ta që dini për para. Ndërsa, kur janë ata? S'ka muslimana? A mbetet toka pa musliman? Nuk mbetet toka pa musliman. No, jo njerëz. Toka nuk mbetet pa musliman. Elhamdulillah musliman ka shumë ka musliman. Tani pse muslimanët janë ignorant, nuk i njohin fenë e vet. Sa dohet dhe si dohet. Ose njohin fenë e vet, por janë të dobët në iman. Ka kap dynjaja. Ose i njohin fenë e vet, duan ta praktikojnë, por silojnë të tjerët. Sistemet ekonomike, politike, komunizmi, ku ta dione kemë përjetu, për shembull në Ballkan kemë përjetu gjana të rënda. O çështje tjetër, por musliman janë musliman. E Allah i madhruar, muslimanët i kanë dhënë 3 grupe. Surat Fatir. ثم أورثنا الكتاب الذين استفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. Pastaj një adham librin, atyne që i përzgjadhëm ne. Shumica absolute lëmua ka dhamë për musliman të fjala. E pastaj Allah thot, dhe mesin e tyne, për mesin musliman e janë. Dhalim nefsi zullumçar, që i bën zullum vetvetes vet. E qëllë e matë në koment të jetit, kanë thonë, i përzinë haramet me halale, bojnë harame, se sa të shumë musliman. Po Allah po dhe t'jenë musliman, po zullumçar, vete zullumçar, dhalim e nefsihi. Sepse e musliman është asha, po i Ramazani, a i cili parësi për ishë Ramazani ka bëjë zullum, vetvetes së tij. Po nuk ka dalë për dinit. Nuk ka dalë për dinit. A i cili pen alkoholin, që ka shumë shqiptarë, por e din që haram. A i nuk ka dalë për dinit, ka bëjë zullum vetvetes vetë. Nuk e ka mohu, tjetër me mohu. Tamam. Më trajtojnë të cilat dalën për shami për mbulesa. E kanë bëjë zullum vetvetes vetë, por nuk ka dalë për dinit. Këtë futin një grupën e parë. O minhum muqtasidun, dhe për ty janë muqtasid, janë të mesëm, e janë ata të cilët i falin pesko namazë, kryjnë farzët krejt, ju i kënë haram e krejt, por nuk japën shumë as nafileve, mas punët hajratë, mustahabatët preferuar. O minhum sabiqun bil khajrati bi'idhnillah. Dhe ka për tyre që i garojnë, bojnë gara në punë të hajrit. Për shembull çash muaj Shaban. Muaj Shaban pejgamberi ka xhiruar shumë alayhi salatu wassalam. Madje ka xhiruar më shumë se në ton muaj të tjerë me përshtim të Ramazanit. Tash ka musliman sa të dush, të cilët agjërojnë Ramazan,
Apo? Tash ky është sabikun bil khairat, ky shpejton paraprin punë të hajrit. Këta janë më të naltit. Ata më poshtë, ata hala më poshtë, për krejtë musliman dhe në që të zaman. Andaj do të kuptu njerëzit musliman, o vëlla, nuk nxirret njëri bëj dinit për një qëndrim apo për një runa zot. Kështu që hadithin nuk kanë nevojë, ato është bërë mësue se çfarë do të ndodh apo se lloj ndodhie, po se përgëzim për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, se përgëzim për pejgamberin që do të vijë një kohë që me ata kur të janë që ata 12.000 veta nuk ka kush që mund. Nuk mundën ata, nuk mundën për të tjerëve, e ngadhin Islamin, e ngadhin Sunetin, e ngadhin Koranin. Afru kiameti, o kamet shumë pak i tjerë, por çka ka të bëj kjo me lidhje me kohën e sotit me neve, apo të dieta, apo të pardjehit, me muslimanët, çka ka të bëj kjo me ta? Na jena musliman për vetën tonë. Urdhërojna për të mirë, ndalojna nga e keqja, atë sa dimë dhe sa mujnë, dhe sa na ndëgjojnë njerëzit. Elhamdulillah, shoqëria jonë me shumicë absolute janë musliman, të deklaruar rreth 95%, e pastaj disa për tyne, pastaj disa qalojnë e bien këta diune, por prapë se betet shumica absolute njerëzve e besojnë Zotin hak dhe fute këtë grupin e parë dhalimu li nefsihi që bojnë zëllumet vetës e tyne. Allah shpëleft, hoxha nderuar, kemi pyetje në radhës, thotë si ta ruajmë sinqeritetin në ibadet, dhe mos në kohën e rrjeteve sociale ku shumë për veprave bëhen publike. Qashtu është, po. Shumë është të vërtet kjo punë, shumë pikë ndihshme është kjo, sakt edhe të vërtetove edhe me shembuj, shkon xhamia që shkon nëmër atje, jep sadak atje, dhe krejt, unë nuk e di çka fitojnë me këtë. Të dy gjana unë shoh dy atje negative, apo ndëmtë të tyre. E para, angazhohem me gjëra sekondare. Përmend umrën, sa njeriu ne shohim ne me sytë tonë, nëse shkojmë në umrë apo në haxh, e shohim tavaf. Tavaf është zemër, është loçka e ibadetit është. Tavaf është ai. Dhe në vend se të përkushtohet në tavaf, e të mundohet me qitë lotin, ja ka pru Zotin vendin më të shajt në tokë tina, tokë Zotit. E me shijua tavaf, e më shkri. Me harru, me të lashe, me mërzije, me brengja, këtë me harru. Në farmëni në aspekti kuptimu me dorë për kësaj bote krejt. Dorë për kësaj bote, a i qa bën telefonin edhe të gruja, të nona, të baba, dhe flet me toja që të kamerën, kë koncentrimi tina është zero. A zemra adhurimit i badet është koncentrimi, përjetimi, shijimi i badetit. Pra, në ndë, është edhe që sekiti, se fatësia. Për bërë reklam punëve të hajrit, për bërë reklam punës të anë. Edhe të dyja të rrezikojnë i badetin. Qesin tjertë, le qesin e vla. Po të vetë, pse pëte. Andaj, sinceriteti është çështja, është kryesor, është thelbi, kryesor, mbi të cilën ndërlidhet pranimi i amelit të madh i Allah. Për atë Allahu ka thonë: "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada." Ai i cili don shpreson me taku Allahun ditën e gjykimit. Edhe me amelet e tij që ka bën dynja me ju pranu, le të ketë parasysh dy gjëra. Le të punon punë të hajrit, punë të mira. Dhe punë e mira, puna që ka urdhëruar Allahu apo ka urdhëruar pejgamberi i tij, alayhi salatu wasallam. Veç i bimos në bidate. Dhe në ndë,
le të jetë sinqert në vepër, ta bë për hatër të Zotit. Për hatër të Zotit. Sinqeriteti është zemra e ameleve, nëpërmjet se cilës varet sa pranohet ameli, sa nuk pranohet. Sa njeriu bën të mira këtë dynja, por me hadith, por ditë kemi të delë dhe s'ka asgjë. La havla wala quwwata illa billah. Kur jemi te rrjetet sociale. Këtë problem mund të themi kemi edhe për ditë të xhumë, kur përveç ligjëratës që mani imami, dhe imami është në hutbe dhe kemi për aty në vëllezërve besimtar që çojnë fotografinë ose edhe video që jemi në xhami, po edhe imami në hutbe shkruajnë. Përveç ata që vetë që po e kanë këta hupe savap e krejt. Koncentrojnë edhe ti që po jo afër tyne. Sakt. A bëni këshill për ta? Po, këta i bëjnë dy të këqija. E dyta më e madhe se e para. E para është dekoncentrimi i plot për vete dhe i të tjerëve. E dyta është lëvizje pa nevojshme dhe humbje sevapit të xhumës. Lirisht, nëse shet dikant që mirët me telefon e me diçka tjetër gjatë hutbe, sa të është imamin hutbe, kur ta kryjnë hutben, mëse fal një herë, derisa të qohen më falë, apo derisa të përfundon namazi, të jap selam imami, ka për dorë, jap selam dhe thoj diçka të siguroj dhe nuk dyshoj ti gjimon e fale për sevap në gjepa të thatiki. E pse? Pse, a dhe me të kalëzu, as për dhe me të kalëzu, ose me na, ka që kështë të shpija. Për sevap, zërëj. Zërëj. Që shbate, po një mamin hutbe, të mirësh me telefonata, mirësh me biseda, me tjetër në tjere tjere. Që shbate, po. Deri kur do të me eduku muslimant, që imami kërë në hutbe, as nuk ka me dhakuj selam, as me marë selam, as një lëvizje të panevojshme. Për ata ka në hadith, wa men messel hasa, faqad lega, dhe ai i cili një gure lëviz, është një gure me lëviz, faqad lega ka bën lagwe, ka bën veprim të panevojshëm, i cili ja humb sevapin e xhumës. A dëgjimi i hutbes është vajib, obligim, detyrim, vajib, sipas të gjithë ulemave islam. Po. Allahu nderoft. Amin. Shpërbleft. Amin. Faleminderit për kohën, për këshillat. Shpresoj të takojmë javën e ardhshme. Amin. Të dashur miq, ishim së bashku me ju dhe me vogjen tonë të nderuar profesor doktor Shevzet Kasniqi. Ju falenderoj për vëmendjen. Allahu nderoft, ju shpërbleft. Deri në emisionin e radhës. Selam aleikum.